Ermal, ti ke patur kundërshtar shumë të fortë, ke patur goxha ndeshje. Të ka ndodhur ndonjëherë ndjes ndonjë incident apo diçka që ti e mban mend, e ke në memorien tënde? Incident nuk ka ndodhur, për çdo ndeshje un kam punuar shumë fort. Edhe ndeshjet e para ka qenë gjithmonë një frikë, sepse nuk e ndija eksperiencën e dur që kisha dhe vetë e kisha atë frikë që mos humbja po, po në çdo ndeshje kam dhënë maksimumin sikur ndeshëm për një kampion bote, dhe kjo ka bërë që dalin rezultate të mira. Edhe kur flasim për incidente dhe ndonjë thyerje për incidente sa harrova se doja në ring çfarë nuk ndodhi. Isha duke shkuar ta pjesë e harrova për momentin. Në incident nuk kam pasur, incidenti vetëm ka qenë kur unë një ditë para ndeshjes pata një kputje muskuli. Para ndeshjes. Në sup? Në sup. Është më këtu rotator cuff quhet, nuk di ti tash. Rotator cuff. Rotator cuff. Bravo. Çfarë dollon shpatullën? Që lidhet muskuli dhe nuk kisha një çari të vogël. Edhe kjo më bëri që mos ta përdorja krahun e majt, që është krahu im kryesor, se un jam i majt, nuk jam i djathtë. Luftoj me këtë dhe krahu më i fortë është i majt. Në goditja e dytë, pra. Goditja e dytë. Edhe që e kam fituar ndeshjen me i dorë. Çfarë thua? Po se ke fituar, s'është problem. Po e ke fituar edhe katër ndeshjen në Dubai me i dorë. Që doli vendi 3 në botë. Vërtet. Është fakt se pse un dorën e kam thyer. E ka kampionat kampionat botror në Dubai. Pra është teknika. Me dorën e thyer. Me dorën e thyer. E ka përshëndruar të gjithë energjinë dhe forcën e tij vetëm tek njëra dorë. Po është pra kampion që ka fituar, nuk di çfarë të them, sepse thash ti që ka cilësi të veçanta dhe kur them që dhe kam thënë më përpara, ju janë drejtuar dhe institucioneve që një talent si Ermali ka dash me kom bështetë. Edhe një fakt tjetër, nga që unë në thyva dorë në ndeshin e Dubai në kampionatin botëror më ma, më bëri që unë të kaloj në kraun e majtë. A, ty ke kaluar pra të dashur. Po, nuk jam sallak si thonë, e kupton? Pra ti u ktheve u konvertove dhe sallak. Po tashin ke mbetur. Tani kam mbetur sallak. Tani, gjë që për boksierët është shumë, si thua, shumë e mërzitshme dhe është avantazh.